Të ndëruar shikues, jemi rikthyer përsëri në studio, shkuar që ta prezantojmë mësafirin e parë për sot në studio. Njërin e kemi këtu, e tjetrin do të lidhemi drejt për drejt nga Suedia, ashtu siç tha edhe Mediana. Pra nesh është Arment Ameti, cili është alpinist. Mirë se ke ardhur, Arment. Mirë se gjatëm kënaqësi. Faleminderit për kuar. Edhe nga Maja e Kilimanjaros, e cila ishte qëllimi i kësaj vizite, por gjithashtu edhe tema që ne do të flasim sot në studion tonë. Do të thotë që ta nisim prej përpunimit të idesë fillimisht. Kur erdhi si propozim, edhe sa kohë tu deshtën që me e pasi diçka të mundshme këtë sfidë? Të them të drejtën, pjesa e para hikingut, kur e kum fillu me umerë si aktivitet sportiv, është periudha e pandemisë, sepse kejt këna qenë në lockdown, edhe që shme kalu një ditë, këna fillu që paka shumë më umerë me disa ecje në disa moje ma të oltat e Kosovës. Pas lirimin nga pandemia, fillu që mi ndjek mojet e Kosovës, ato cilat jenë matë një oftat për ata pjesë të hikingut, edhe ko pas kohë, so ma shumë që bën hiking, janis me të shtu ajo ndjenja që mi janis mi arrit ato mojet ma të larta në bot, edhe një ditë prej ditë është vendosëm që ta synojmë edhe mojen e Kilimanjaros, edhe pse e njësa pak si me dyshime, sepse e disha që periudha e hikingut është shumë e shkurt për kohën që du të mu pregadit për atje, mirë po falë pregaditjes, arrita që me synu, edhe me arritë mojën e Kilimanjaros. Qysh ke eksperiencë, Armen? Na tërgë kështu prej nisjes, është një sfit, jarë zakonisht e rëndë, nuk është edhe e letë kështu? Të them të drejtën, ka posë dikon të të mujë që ja kum nisë paka shumë prej gardit. Minimumi 3 herë në joftë, kum posë një hetë që dhe në 10 km në Porkën e Gërmisë. Gjatë vikendit, jo mirë vazhdimisht me hiking nga për Kosovë. Edhe njerë ose dyjerë njoftë, kum posë aktivitet sportiv që kum ljuhë futbol, për arsye se so ma shumë që ki energji, ashtë ma letë ki me kalu, dhe më thonë periudën ma të ronë të hikingut. Edhe ja kum njësë paka shumë edhe të ushime me posë një trajtim ma të veçanë, sepse si përson njëna që nuk ushenë në periudat kohës kur duhet me ushy, dhe ja kum njësë mi kushtu një rëndësit veçanë të edhe ushimet, sepse është pjesa ma rëndësishme hikingut energjia. Edhe gradualisht ka shku të pregadit, natyresht që para njësës kanë qenë edhe disa kontrola mjekësore, dhe vëllë një check-up në një laborator, pashtu të stomatologu, të mjeku i familjes, dhe këna vazhdu me morë vaksinën e malarjes, që është obligative për shtetin e Afrikës, dhe kështu këna morë disa terapi që du të mindjek për me synu me arrit mojen. Është një sfidë, sepse prej momentit kur nisësh në Kosovë dhe sot e mrinë në pikën e fundit, në hotelin e fundit në Kilimanjaro, dikon kena bo rreth 40 orë, e që i bjen humbje energjisë, humbje gjumit, jenë ato sfidat e aeroportit, udhimet e gjata, që ta shpenzoj një dhe ditën edhe energjinë, mirë po prapë se prapë ja dole me arrit dhele në nivel. Ju jeni nisur një grup i organizuar nga Kosova, por gjithashtu ka pasur edhe shqiptarët të tjerë, si që është edhe rasti i arsimit, të cilin do ta kemi pas pak në një lidhje të drejt për drejt. Si u bë kjo organizim? Është organizata Toka Expedition, e cila bën ture çdo vit në moje të ndryshme, dhe kemi qenë një grup prej 23 vetash, dikun 5 kanë qenë nga Shqipëria, 4 ose 5 ose nuk gaboj kanë qenë nga në thonë shqiptarën e diaspor dhe tjerë kanë qenë të gjithë nga Kosova. Kampion, më i me thonë, ka qenë një gjithë grupi, sepse nga 23, 22, 21 falë kanë arritë me pushtu mojen, e që kur takoj shumë gjatë rrugëtimit e grupit e tjera, edhe i pyqëm se si ka lutë, të më thonë, derën e moje, përgjigja tyne kanë qenë që ose kanë gjithë gjysme e grupit, ose kanë deshtu spoko ma shumë se gjysme e grupit që s'kanë mujtë me arritë mojen. Ndërsa në si shqiptorë nga 23-21 është një rekord për neve. Mirë, kështu, kur nisësh, normalisht ka dhe ato pengesat, a patët pengesat kështu gjatë ecjes? Realisht, edhe, këna qenë, po thonë, është pak të pafat në aspektin e kohës, sepse qysh ditën e parë ka posë të rejshur atmosferike, ashtë të mdoja, sa që në fund të ditës, robat nuk kanë mujtë me kry punën e vetë.
Do të qasë shumë reshja? Ashtë shumë ka posë reshja, so që dita e porë ka shku, krej dhe më thonë hecjena për reshja, sepse kina kaluat malin, ku ka posë vazhdimisht shi, dhe dita e porë ka shku dit me shi. Po ashtu dita dytë ka qenë shi me disa pjesë të reshurat e borës, dita tretë ka qenë pak me e bud borë shi, dita fundit ka qenë erë dhe borë, dhe më thonë bi 4200 metra, më thonë ka qenë borë vazhdimisht të ro. Pjesa e fundit që llogaritet si pjesa e finales ka fillu në ora 1 të natës, e që kina ecë 18 orë. Në 9 orë 10 minuta ne ku me llogarit kohën kur ku mri me pushtu majën. Ka qenë armen sfiduse gjatë atyre orëve, çka i thoshe vetës kështu? Kemi një herë më u këthim rapa ose natu, më udalat? Jo, e kom një parim tjetës që bëj shumë matje, dere so e marrë një vendim, mirë po kur e marrë një vendim nuk këthejna më rapa. Në më thonë edhe këmë vendosë që deli në situatën matë keqë është ndetësore mësë me u dërzu, mirë po fatmirësisht këmë posë disa sfida në nivelin 4200 metra, sepse janë njësë oksigeni me ro, edhe mëjë me thonë që një ore gjysë të fundit këmë bo hecje si kur me konë në gjëmë, më thonë se nivelli oksigeni të shumë ngesë dhe do këtë vetja që gjëtherje të bo abdin gjëmë, mirë po prapë se prapë nuk i na dërzu, vazhdimisht për me jandimu oksigenit, ku mpi uj, e që është shumë e nevojshme, soma shumë hiking me përdor ujën, sepse ndimon në aspektin e oksigenit, temperaturat kanë qenë begit e ftohta, mirë po kina posë pregaditje dhe ja kina dollë, kina posë edhe mosat e mbrojtjes për oksigenit, se në është foqen do një, dhe më thonë, smudja se diçka rrëth mungesës ti, mirë po fatmirësisht nuk e di që dikush pej grupit, ka posë nevoj me morë botës të oksigenit. Fatmirësi ka qenë e gjithë grupit që nuk ka posë nevoj me omerë me këtë pjesë. Ka qenë shumë sfiduse, sidomos pjesë a fundit, sepse një ngjitje shumë brutale. Mirë, po ndështë apak i nga kona dhe të pregaditëm prej aktiviteteve të mahershme dhe ja dollëm që me ngritë flamurin e kryqytetit në maje. Në fakt, më bëri shumë përshtypje ajo që tha që ka ndiku pandemija që ti me njësë dhe me umar me këta aktivitet fizik, apo edhe me sfidu vete në ngjitjen e majave fillimisht në Kosovë dhe dire ku jemi sot, pra që flasim për Kilimanjaron. Dhe ta me ndosh, pra nëse logarizim nga viti 2020, dire ta që jemi në fillim të 2024, se janë as 4 vjet të plota. Pra për 4 vite me vullnet mund është me arritë dhe me jadual me pushtu majen. Me gjitha të besoj se është edhe ajo që ka thatë këmgullësia që keni pasur të gjithë si grop. Sepse, pra e përmendit që edhe grupet e tjera, të cilët do shta edhe më me përvoj ose më me eksperiencë, prap nuk është se e arin me e pushtuat majë. Ne hajkeng me Diana dhe pse ko pak vite që akum njësë më mirë, po më bon me undi shumë edhe me marë informacione, sepse na dojnë gjithë dite me tepër, është një regullë që veç në aspektin psikologik du të me mujtë hajkengon. Nëse vetës që a ke synu që unë dhe këmë mri këmë manxarën, krejtë probleme tjera i kalanë. A modë dhëtë me posë qëndru shmeri dhe vendën shmeri që mësë më udërzua së të njerë. Edhe ka posë persona me moshën 60 vjeqare që e kanë arritë, dhe më thonë, mojën e këmë manxarës. Kështu që nëse e shumë në aspektin fizik, natyrës që e kanë qenë moshën më të vjetra dhe kanë qenë dashtë më dëpt. Mirë po e kanë posë atë motivin edhe dhe më thonë vendën shmerin që kina me arritë edhe ja kanë dollë me arritë. Qka e kumpo që ja vdinë më mirë me hiking edhe një element tjetër është që natyrështë që si cili prej njeve gjatë javës e konë një javës e një ditë në garkume me punë, me plët sfida tjetës, e që në fund të javës, kur shkone dhe bënë një ditë komplet hiking, atëherë të hanën e njësë një ditë shumë të freskët. Sepse gjithë shka e arën. Përshkarkon energjinë negativë. Me hiking nuk e takon një person që komë të folë për punën, nuk e takon një person që komë të folë për sfida të jetës, në hiking komë të folë vetëm për olbet. Pa ta dëgju, ndoshta edhe për shkak sportit, e edhe pjesën ki luaj futbol, po është e rëndësishme që të mirësh me sport ndoshta para prakisht, apo mund të fillosh këtu hikingun? Jo, natyrisht, kur synon mojet në olta, është shumë rëndësishme që me u pregadit, në përthom edhe pse prapë se prapë jo mirë me sport me futbol, mirë po kur këmë vendosë me shkun në Kilimanjaro, ja këmë bo vetit të regullë që minimumi 3 herë njoftë me dollë me hecë mbi 10 km, mirë po si persone këmë edhe një përparsi që puntë ditës që i boj, shumë pak përdori transport, në më thonë i boj krejt të ecë në kome, që a jem ka ndimu shumë,
edhe një e veçante ngjitjes ka qenë që natyrisht që na kena pos asistenta gjatë ngjitjes që nëse dikush ka me pos problem me peshën e çantës ose diçka, kanë qenë ata guida që na kanë asistu. Mirë po nja kom hedhë vetit si kriter që nuk kom ja lanë çortën me bord asë një guides. Edhe kom arrit që dikun me një peshë 78 kg, me ngjit majën edhe më kthyn në pikën 0 ku kina pos më kthy edhe mos me ja jap kërkojnë. Dhe thonë e kom pos prap një sfid që ja kom arrit edhe këto me e kalu. Pra ke sfidu vetën në maksimum. Vazhdimisht. Do shta disa djesi janë vështirë me u shpjegu me fjallë, por në qovë se mund është me nga të regu se që farë ndjeve kur arritë në maje. Një pun e gjatë, një rrugë e gjatë, po ashtu, kështu që të latë ishën ato ndjesit momentale, dhe risa po e valë vetje flamurin atje. Natyrisht që përgjatë gjithë kohës, prapë edhe pse e din që je shumë afër majës, sa ma shumë që afrosh, aq ma shumë prej lodhjes, të largohet distanca. Edhe me një moment, gjithërë kemi mendu se a mëj me mbrija jo, dhe në kumor deri këto për pak, po dhe shtojë se diçka tjetër, mirë po kërë synën edhe arrinë mojen, atëherë do këtë vetja që ke linë për së dytëmi. Në thonë shliro, që një natë fare në gjenjen emocionale që arritë edhe do këtë gjithë shka që s'ke hargjën energjinë. Qarë është pamja prej naltit? Po? Pamja prej naltit, natyrisht që kushe një, dhe më thonë, kontinentin Afrikës, borë ko shumë pak. E si dhe mos moja kine manxarës 80-90% rosteve, është gjithere vetëm ajo pjesë e verës, mirë po të na ka ndohë diçka e kunder ta që ka posë diku nështë 30-40 cm borë. Edhe u konkret e mbulume me borë, ke posë si kur me kondë është prej aeroplanit, ajo pjesë e mjegullës, po jo diçka që me mujtë me po qytetin nga larkë, dhe vonë vetëm mbulimin e borës. Mirë, është hera parë kështu gjithmonë pak ma sfidu se kur del në aspektin dërgëmtar, po e marë kështu një paralele, shambull kur po e lidhi kështu të ashtime në një maje shumë të madhës, si që është ajo që ke qenë, po pa ta dëgju mediane ka pas një emision këtu referi në dërgëmtar, Gens Nuza, pa to që ndeshin e parë, kur e pa ta referu, ka qenë një emocion gjithmonë kështu e, pas ta ndoshta me përvoj, ta është edhe ati i duket asgjë për shkak në kuptimit që e bëm përvoj. Me do një dhe ju kështu? Është një i ta edhe sepse të na, pajisjet kërësore, në natyrës që jenë robat. Edhe në një moment të e pregadit që onë të një merë krejt elementet, edhe kur janë nisë me unë gjitë e pomë që kina munges të pajisjeve. Në më thonë sepse koha nuk planifikon të me qenë me shi, jo atë që eftot, edhe na kishëm robat, mirë po jo të mjaftushme për ato të rejshurat e shiut, dhe gjithere uthimi por është eksperiencë për me përmisu në uthimin e dytë. E tash, kur ta bëj majën e dytë, e di që edhe në aspektin emocional, mirë po edhe në aspektin profesional, kome qenë shumë madhjetë, sepse është diçka që e kumë përjetu. Ndrysh është qyshe e ceke me po informacione në rjetës sociale ose diçka të tjetër, ndrysh është kur uthimin e bon vetë edhe shë që në si cilën në rukëtim, i kodëm thonë, kriteret edhe elementet tjera në beshtetëse. Pëshojmë edhe disa fëtë, abo? Fëtoja që pëshije të adi problemetin është dikun dështë anë 1 km para se me mri, para se me pështu majën. Aty jem nëllë për me pi uj, edhe këm pështu në dështë anë 5 minuta, edhe pas aty i të prapë këm vazhdu për me hezë dherën e arritje në majën. Të shien uj, kur je në atë lartësi, kështu? Me thonë drejten, temperaturat kanë qenë shumë të nolta, uj ka qenë një ngrotë, nuk është uj ftohtë, sepse temperaturat jenë vetë ftohtë, a dhe uj me ftohtë. Êshtë preferushme që tjetë? Êshtë preferushme që uj të jetë ngrotë, nuk ka qenë do një qaj ose diçka tjetër, sepse unë e Hiking e preferoj vetë mujën dhe asë lonë gjasë gjëra tjera, ka qenë uj të nëzete, i cilë më kanë dimu begi shumë në rukëtim. Do e shuajmë në këto momente edhe rëfimin e një tjetër alpinisti që ja doli të pushtoj majën e Kilimanjaros. Flasim për Arsim Lugolin, të cilin si që përmenda kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Suedia. Dhe kurioziteti është sa e ka një orë e pak që ka arritur në shtëpinë e ti nga udhëtimi i gjatë, me gjitha të e respektoj dëshirën tonë për ta pasur e sot në emision. Përshëndetje Arsim, faleminderit shumë që sot gjithë e kohë ti jesh pjesë e programit tonë. Përshëndetje dhe juve, faleminderit për ftesën. Arsim, e dha shumë mirë me Diana që ki një orë që je kështu ofër në apartmentin tënda atje, po që shënë djenja kështu me zbrit, ta mam kështu me prek betonin, me ardhë, dhe që shënë kjo me njerë kur të thejesh në shpe, cilë është djenja aparë kështu kur djenë?
Duket pak më interesant drejt, kur të vish këtu në qytet. Hala s'ku më arrit me përpunu gjithat, që me thonë gjithat udhime dhe gjithat të gjona që i kina bo, edhe hala jom që me thonë si nëmër, di ku jam. Po po i marim këto emocionet e para, po i marim pikrish me, po e ndoj me gjithë shikuesit, këto emocionet e para të cilat si që i përmendëm, pra ende edhe ti je ende në përpunim e sipër, sepse ende lodhja edhe gjithë ka tjetër s'ka kalu. Po flisnim këtu me njërin prej grupit që ka qenë me Juve bashk, me Armendin e kemi në studio, por kisha dasht prej Juve me ditë, si erdhit e ideja për me pushtu majën e Kilimanjaros? A merresh vazhdimisht me hiking, me alpinizëm? Të drejtën në merrem, edhe kam qenë edhe në Nepal, do me thonë Everest, në Base Camp, edhe kam qenë në Kalapatar, që janë, do me thonë, lartësi mbi 5.000 metra. Kjo është maja 3 që vengjes. Po merrem me hiking, po zakonisht merrem me natyrë, do me thonë dalë, edhe nëse zgjitin e këfar majët madhe, e preferoj natyrën shumë shpesh. Mirë, ke ka fillu pasioni kështu shumë më herët kur e ke fillu kështu si pasion? Me thonë drejtën ka fillu pa një 5-6 vite, se unë punoj, kam një biznes, punoj me rrobat hikingut, tani ato bisedat me klienta me kështu, edhe ato filloj, do nëmë, para 5-6 vite, ai pasioni për hiking edhe për alpinizm. Me gjitha të, Kilimanjaro është sfiduse dhe për ata të cilët janë më profesionale dhe ata të cilët nështë ta kanë sfiduar edhe majat e tjera të larta. Si ishte për ty gjithë eksperienca? Sem drejten ishte një eksperiencë e mirë, po ishte një sfidë jashtë dhe kënë ishte madhe, që një sfida më madhe tjetës teme, dhe nëmë, se sidomos prej kushteve atmosferike që si ishte në anën tonë, kishte shumë borë, edhe një maj e vështirë gjitër, sidomos ajo faza e fundit, domethënë dita e fundit, që ka një disnivel dikon për 1200 metra lartësi mbi dhjetore, edhe mungesa oksigjenit edhe gjithë ato e bëjnë shumë të vështirë. E mendove ta lësh kështu në gjysë të rrugës e Armendi tha, kur ja kom vu kështu qëllim vetës, shkum deri në fund. Ke pas dyshimet e gjatë rrugës? Jo, dyshime asë njerës kam pas për me lonë gjusë rrugës, do me thonë, ka qenë ai me mëri majën pa tjetër. Po, do me thonë, me vështërsi, me lodhjo, ka qenë një lodhje, jashtë zakonisht e madhë. Që se këmë besu që do të është ka qenë vështirë. Mirë, të pësë e diqka, për shambull, po, unë nuk këmë qenë e hiking, në shtë ta na bën një ftesë, dhvime dhe unë me Diana, po, qësh është pjesa pushimit aty, qësh e merë njeri jo vetën në hiking? Se kështu në futbol është mirë, shtri është nga pak edhe e rekuperon vetëm, po në hiking qëfar ndodhë? Po qëre, ta shumë e këmë vrejt që dhe me thonë dhe irin 5.000 metra është jashtë zakonisht në barët edhe pej terenit, po dhe 5.000 metra është janë gjitje e letë, po një mënyrë. Po kur të kalësh 5.000 metrin, ato fillon me njëherë ato lodhjet edhe mërë gjumi, dhe me thonë, janë shumë efekte që bojnë shumë vështirë. Pushimet, do më thonë, kur t'jenë një grupë, jep njëri tjetërit vullnet, apo këtën jep forcë me naj fjallë, me naj kështu, po jo diqka speciale, për shemëll, është forca dhe e ki një qëllime dhe duhet shkosh atje. E ke shfrytzuar mirë edhe këtë periudhën e ngjitjes edhe për me bo disa filmime, disa prej tyre edhe po i shohim, të cilat janë publiku në rjetin të ndë social, por po më intereson pak atmosfera brenda grupe, duke qenë se keni qenë një grup i konsiderueshëm prej shqiptarve, sa arritët me u socializu, sa ishit motivues njëri për tjetëri në këtë ngjitje? Gjithmonë në këtë maje, dhe me dhëmë, kur shkësh më në gjithë një maje, është taj fiksionimi gjithkujt, po sidomos kur të kej grupin e mirë, është një si qërshi ambitor, që shtoj, ma kuhtëm. Grupi është e jashtë zakonisht i mirë, është zdi. Une, dhe me dhëmë, edhe kam qëndru edhe që 3 ditë vetëm atje, po kam fillu tani mungesën e tyre, u bëmë, u familiarizumë në një mënyrë që ndije akoma mungesën e tyre dhe shpresoj që ti takoj sa më shpejt për sëri. Është kjo maja më lartë që keni qenë ndo njerë? Për mu po, kam qenë Kalapatar në Everest që ka qenë diku 5.600. Do më dhëmë kjo është
rekordit 5895. Mirëshëm. Dirisa ky grupi që ishte nga Kosova, bashkë me Armendin që kemi në studio dhe të tjerët, është rikthyer të dielën brëma, apo ju Armend, në Kosovë, ti pra si që thamë, sa po ke ateruar në Suedi. Sa pate mundësi me shrytëzu pak edhe atë vend që ka bukurit të ralla, edhe ta shijosh pak edhe verën atje, duke ditur që edhe Suedia është një vend goxha i ftohtë, sidomos tashmë në këtë stinë. Është interesant se për ato dy javë, domethënë, ka qenë vetëm Kilimanxhari që kemi pas në, kanë qenë edhe këto, domethënë, shëtitjet kulturore tjera në shumë qytete të Tanzanisë. Po ajo pika më e mirë është, domethënë, Zanzibari që u bë tash shumë i popularizuar gjithë botën. Edhe ato kalu me grupin 2 ditë, 2-3 ditë duket ashtu ishte. Edhe ne vazhdova edhe 3 ditë tjera. Po Kishim nevoj, gjithat ngjitje, gjithat shëtitje, u duhte pak me, në fond me pushu, apo po këtën edhe me marrë dhe rezit djelën, sidomos në Suedi këtu kemi nevoj për djelë për këtë gjallë. Mirë, që do me ishte pozitive. Mirë shumë, cilat janë planet gjatë vitit? Keni plan të thoni ndo një vend tjetër, se tash apetitet që të mund shtohen, kur ka kështu majat larta që të mund kërkon njeri jo që ta sfidoj vetën edhe më shumë. Të ndrejtën plani ka tjera, unë o të jashtë asë ka një shumë, më ndonë qatë kotë lirë të kam të shfrizoj për utime. Tjetra është duke në qershorë në duke në korrekt do të shkojnë Kirgistan, edhe pastaj të shofin. Mirë shumë. Do të vazhdojnë me mbajtë kontakte me grupi, me qenë se tha që jeni shoqëru edhe jeni familiarizu gjatë këtyre sfidave të përbashkëta që keni pasur gjatë pushtimit të majës së Kilimanxharos, do ta organizoni ndoshta edhe një ekspeditë tjetër bashkë? Po, shpresoj që po tash 22 vjet bëhem bashkë, domethënë ekspeditë është pak e vështirë, po kemi një grup atë në WhatsApp që kemi filluar tash të i mungojnë njëri tjetrit, e shkruajmë çdo ditë. Po, shpresoj, kam dëshirë që edhe të jemi një tjetër grup edhe në ekspedita tjera dhe kënaqemi si u kënaqim tani këtë udhëtim. Shpresojmë t'ju shohim prapë bashkë, shpresoj që ke gjetë familje në miq të mirë, na urojmë shumë shëndet edhe do shihemi ndoshta kur të vish në Kosovë. Patjetër. Faleminderit, fala gjithë vërgjimtarëve që i kemi në Suedi. Faleminderit, ishte kënaqësi të jeni në programin e juaj. Faleminderit, ishte kënaqësi. Armend, po të mungon edhe ty, kështu gjithë. Grupe. Do mbaj prej mëngjesit veçaknonis me këmbyem SMS-a, fotografi nga vendet e punës, e që për me ka qenë një grup i ri që i kina taku në përveç Resulit, nuk o që e kom njohë dikon, mirë, po qatë shumë i nali dhe emocionalisht, so që ndoshta dikon e takon me vitje dhe nuk të taknjen atë në gjithësin. Ndoshta edhe ndoshta kur jeni atje lartë edhe më shumë ko dashni për shkak të sakrificës. Emira e hikingut se ma erët mu kujtu dhe ndoshta me përmend që mbi 5200 metra, në më dhonë shumë e rëndësishme me pos një person që vazhdimisht të komunikon me ty. Arsyja është që qyshje të ecë është e vetën që të ka kopë gjumi. E që në pjesën më të nëllët është rrezik edhe me flajtë. Sepse vrejmë pasoja në aspektin shëndetësore që e mirë është kur e ki grupin edhe dikush shoqëron edhe bisedon me ty, e kalon më lehtë. Po na ja kena hedh vetës një rregull, po thamë ashtu vullnetore që vazhdimisht ose kena bë debat për një temë caktuar ose edhe kena kënu këngë për Kosovën. Këngë për Kosovën, patriotizëm. Ja nisme një mungesë, këtu do që shkojnë jashtë vendit, prapë sot do që e kritikojnë a kur jetojnë a këto, kur shkojnë jashtë, ja dinja vlerën që Kosova është shumë e mirë. Të më dhonë, që ashena për vendit tjera, jena shumë mirë. Jo e mirë, për është e mrekullushme. Shumë është e mrekullushme, edhe atje përthëm përveç pjesës të hikingut, kina pos takime, edhe gjatë kluturimit, nuk pos rosti me pos prejri qytetit Arushas dheri në Zanzibar në aeroplan, një profesor që japë këmësim në kryqytetin e Tanzanisë, edhe po ashtu ish pjesë e qeverisë e Tanzanisë, edhe e kumë shfridzu kohën gjatë gjithë kluturimit me bashkë bisedu me to, mësën shumë kultura, mësën njerës të ri, në më thonë, për dalim prej kontinentit Evropës, jenë krejt një botë ndryshe, edhe pëse ndoshta me kushte ekonomike pak të varfëra, pra peshe që ajo dashnia është shumë e madhe të ta dhe vazhdimisht edhe grupi që kujdese atje në hiking për neve,
qysh në ora 7 të mëngjesit, veç kanë fillu me nejt gati qoft me qajnë, me kafën e mëngjesit edhe me aktivitetet tjera për cilëshe. Shumë në kanë mungu edhe stafi që në ka shëqru, edhe pse i raport që i kënë ataku banor nga Afrika, në të tonë kultura ndryshme, po i në lidhë dhe me ta emocionalisht, sa që edhe për ta kumë një mungesën me disa prej tyre dhe jem të kemë bëjë si me i sa vazhdimisht. Mm-hmm. Si është Zanzibari? Zanzibari, sigur Zanzibari është një bregdet shumë i mirë, shumë i qetë uje, natyresht i pastërt me ato perlat e veta. Kina posë rastin më shku dhe disa ishu i mi vizitu, një prej ishu i ve ka qenj ishu dhe i Bill Gatesit, e që se kësha mëndu që e ko një ishu dhe në Zanzibar, mm-hmm. mirë për kishë një pjesë të ishu dhe të privat të veten. Kina posë rastin me po dhe peshka qenin, me po delfina të ullo, bide disa prej antarve të grupit të me një moment kur janë shfoqë ata, ta veç kanë fillu me ullo me ta shumë doshen, mm-hmm. nuk është që kanë ikë prej neve. Si person, ku mu thu shumë me shtetën e Evropë, do shta me thonë 15-16 dhe në me tani, edhe ku më gjek vend e begit mira që jenë për mu vizitu, mirë po eksperiencën e Afrikës nuk është i magasin. Asë një nga shko. Krit në fond për Lus Arjanin edhe njerë me i ritransmitu edhe njerë fotografi të cilat i kemi për bisedën edhe i komentojmë shkurtimisht paka shumë, ndoshta na e jep edhe një pasqyrë. Edhe do të na tregosh ku pas Kilimanxharos kështu, ku mendon. Kështu që nëse mundemi me i komentu disa prej fotografive. Pa e di që janë transmitu dy herë, por në qofë se mundemi edhe këto në fond edhe një herë, në qofë se besoj se këto fotografi kanë mbetur kujtimi i bukur mbi të gjitha. Fotografit edhe njerëzit janë dy elemente që mas shumë ti më kam bo për shtypje, e që kom e bo një album, me ja, mojnë dhomë. Këto e komentum, ishte pra një kilometr. Po, është diku një kilometr para se me mëri, mm-hmm. këto është moja, dhe më thonë pasi... E kje edhe një flamur, a? Flamurin e Komuna e Prishtinës po. Ka qenë sponsor, dhe më thonë i vetëmi sponsor nga institucionet e Kosovës, ka posë dhe kompani private që më kanë supportu, që shfrytëzoj kohën me falënderu se cilin prej tyre, sepse natyrisht që sporti hikingit e ka një kosto bagi të lartë. Këtu është grupi, dhe më thonë, të ngjit rrugtimin për derën e moje. Unë jam pak më mbrapa e ku mbo dhe këtë. Mirë, këto ishë. Mirë, krejt në fund arment, ku pas Kilimanxharos? Edhe e synoj Everestin, mm-hmm. po ndoshta unë vynë edhe një 4-5 vjetë ko. Për arsye sepse du të me u pregadit, lypë shumë edhe aspekti financiarisht është një kosto shumë e lartë, uh-huh. mirë po ndoshta financiarisht e te i kalon, po edhe fizikisht lypë shumë kohë, sepse në 8888 metra në altësi, në më thonë është 2000 metra në altësi mbitetore, diferencë mes Kilimanxharos, e që atje temperaturat janë shumë atë ftohta, mirë po synoj me konë Masutës edhe Arinetës, synoj me konë edhe në pjesë e listës. Shpesoj të shojmë sa më shpejt. Mirë, falenderojmë shumë për kohën, edhe për shpesoj që falenderit të për juve, knaci me ordhë prapë në mojën e rodhës. Falenderit shumë, falenderit. Ndëruar shikues, është koha që të shkëputemi për një pikë muzikore në këto momente, dhe këthejmë dhe plasim për mirushën tonë të bukur.